Kryeministri Albin Kurti ka konfirmuar se mbledhja përbashkët e dy qeverive Kosovë-Shqipëri do të mbahet në datën 14 qershor në qytetin e Gjakovës. Ai njoftoi në mbledhjen e qeverisë të mërkurën se me Shqipërinë do të nënshkruhen disa marrëveshje në fusha të ndryshme. Po ashtu ai dërgoi edhe një mesazh kryeministrit Edi Rama duke thënë se shumë marrëveshje paraprake me vendin tonë nuk kanë gjetur ende zbatim. Në horizont mbetet sfida më e madhe ende e paralizuar, porti ridetari i përbashkët, i cili është planifikuar të ndërtohet në Porto Romano, një port për gjithë hapësirën shqiptare në Ballkan dhe transporti hekurudhor midis Tiranës dhe Prishtinës. Mbledhja e përbashkët do të mbahet mes qershorit në qytetin e Gjakovës për shkak të një simbolike që lidhet pikërisht me këtë datë. 14 qershori festohet nga gjakovarët si dita e çlirimit të qytetit historik dhe përkujtohet në kalendarin e kësaj treve për të nderuar kujtimin e dëshmorëve të cilët dhan jetën në luftën për çlirimin e Kosovës, që prej 11 janar të vitit 2014, kur nisi për herë të parë ky bashkëpunim midis Kosovës dhe Shqipërisë, janë firmosur 10 marrëveshje. Arritjet më të rëndësishme janë ato të lirisë së lëvizjes në të dyja anët e kufirit, arritjet në fushën e shkëmbimeve ekonomike, ato në fushën e energjisë elektrike, në mësimin abetare së përbashkët, të në punën e përbashkët për fjalorin enciklopedik shqiptar dhe për historinë e shqiptarëve.